Vlora, edhe pse shumë të kollaristur thonë se nuk është një qytet me nivel ndotje të lartë, realiteti fletë më shumë se gjithçka tjetër. Këto pamje nuk janë pak të njohura për vlonjatët. Është turp edhe faj që tymnaja të tila, si pasoj e djegjes së mbetjeve masive në ish fushën e aviacionit, të pushtojnë të gjithë qytetin. Një pamje tillë e pahishme fshehë në vetë vete vetë vdekjen. Të jetosh në një qytet si Vlora mund të jetë vetëm një detyrim, pasi askush nuk do të dëshiron të thithte kancerin e këtyre mbetjeve që digjen ditën me diell. Në Vlorë është më se e sigurt se nuk ka asnjë lloj institucioni mjedisor që të merret me të tilla çështje që janë në vetë vete shqetësimi më i madh i qytetit. Nuk ka asnjë agjenci dhe asnjë inspektorat mjedisor që të vërojë në zjarr për eliminimin e këtij fenomeni. Janë thjesht institucione inexistente. Dëmshe, shumë dëmshe. Jo për ne pjemoshetar, po dhe fëmijët. Janë dëmshe shumë. Ditë për ditë kështu ndodhë? Kështu, ditë për ditë, kështu, ditë për ditë. Është problem për shëndetin? Problem për shëndetin... Si më të keqë? Sa nuk ka më të keqë? Në qelbësira, në të gjitha këqijat janë. Qarë do jetojnë? Qështë të bëjmë? A eri ndotur, e? I ndotur mondial që ja, e shikoni vetë, së është nevoja të themi ne, ju e shikoni vetë, ja. I drovori në derë, aty, kjelbësirat mera ndë e hitë këtej, ty mi po në të katër anët, ja, si që shikoni. Shteti, po dhe shteti letë vërdorë, se populli i zdu kancerit të tërë. Dhe gjojnë me përpara nuk ish kancer. Kanalet po ja, kjelbësirat e gjitha se mere hitë në kanal, të gjitha të kjelbura, pa blokur, pa bërë, pëse së dëndorë, blokoj e kanalin. Shteti ja këto gjërat qikoj, se po ikin njërzit ditë për ditë. Vlora pa frikfare e renditet se një ndër qytetet më të ndotura në vend dhe ky është një fakt i dukshëm dhe i frikshëm. Vlora është ndotur dhe në Vlorë nuk funksionojnë institucionet mjedisore. E gjitha kjo ndikon negativisht të shëndeti i qytetarëve. Të gjithë e dim këtë dhe ndërsa presim të bëhet më mirë, bëhet më keq dhe kjo është një fatkeqësi.